Në këtë edicion lajmesh do të ndiqni pas 8 vitesh fluturime, Gjykata e Tiranës nis procedurat për shpallin e falimentit të kompanisë ajrore Bel Air. Gjykata nuk ka mundësi të shtyje 56 milion euro borxhe. Grabitet me armë filiali një banke në Rrëkun të Florës. 4 persona të armatosur dhe të maskuar dyshohet se kanë marrë 15 milion lekë dhe kanë mbajtur pengë argëtaren derisa janë larguar nga vendngjarja. Policia nis kërkimet. Pasi kryeministri Edi Rama i dha opozitës drejtën e vetos për reformën territoriale, ajo nuk ka rënë dakord për ngritjen e një komisioni për këtë reformë. Krye parlamentari Meta, opozita nuk do që reforma të ketë ndryshim. Rikthehen përmbytjet në zonën veriore të vendit, rreth 4500 hektar tokë janë në ujin e Shkodër, Lezhë, Kruj për shkak të rreshjeve të shumta të shiut. Drejtuesit vendor situata kritike. Përleshjet në Kiev të Ukrajinës kanë shënuar edhe viktimat e para, policia ukrainase se ka konfirmuar vdekjen e 2 personave pranë barrikadave të vendosura nga protestuesit, ndërsa në total bilanci i plagosurve ka shkuar në 2000 persona. Tani më gjërësish me informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmesh këtu në një report. Pas 8 viteve fluturime, Gjykata e Tiranës vendos të falimentoj kompaninë Bel Air SHPK. Mendimi është marrë nga gjyqtari Ilir Çeliku, i cili argumentoi se kompania ajrore ndodhet në pamundësi financiare për të shlyer borxhet ndaj të tretëve. Gjykata e Tiranës pranon kërkesën e kompanisë Bel Air për faliment dhe pas 8 seancave gjyqësore vendos të hapë procedurat e falimentimit, duke caktuar dhe administratoren e cila do të ndjek procedurat e falimentit. Duke qenë se kërkesa e shoqërisë Bel Air është mbështetur në nenin 13 të ligjit për falimentimin, si dhe referuar fakti se kriteret e kësaj pike rezultojnë të jetë posuar për kërkuesin në këtë gjykim, gjykata çmon se kërkesa e paraqitur është mbështetur në ligje prova e si e tillë quhet e pranuar, duke vendosur hapjen e procedurës së falimentimit për shoqërinë Bel Air SHPK. Gjykata çmon se administratori i falimentimit për kërkuesin do të caktohet ekspertja kontabël e në fushën e falimentit, zonja Inge Gerta Bebi, në mbështetje të nenit 43 ligjit të sipërcituar. Të gjithë kreditorët e shoqërisë kanë të drejtë të paraqesin brenda 90 ditëve nga shpallja e këtij vendimi të gjitha pretendimet e tyre tek administratore e falimentit, duke njoftuar asaj pretendime dhe të drejta e siguruara që kanë mbi pasuritë e kërkuesit në këtë gjykim. Ky vendim, argumentoi gjykatës Ilir Çeliku, vjen pasi nga të gjitha të dhënat e grumbulluara, si dhe nga raporti i ekspertit kontabël, ka rezultuar se shoqëria Bel Air SHPK rezulton në pamundësi ekonomike për të shlyer borxhet me të tretë, të cilët arrijnë në një vlerë afro 56 milion euro. Është grabitur me armë një filial i një banke në Rrëkun të Florës. 4 persona të armatosur dhe të maskuar dyshohet se kanë marrë 15 milion lekë dhe kanë mbajtur pengë dhe argëtaren derisa janë larguar nga vendngjarja. Nga ana tjetër, policia ka nisur kërkimet për kapjen e tyre. Filiali një banke në Rrëkun të Florës ka rënë prej grabitësve të armatosur. Rreth mesditës së një automjet Volkswagen, brenda të cilës ndodheshin 4 persona, është afruar pranë filialit të bankës, ndërsa 2 prej tyre, të maskuar, kanë dalë jashtë dhe fillimisht kanë dhunuar rojen e bankës, të cilët pasi kanë marrë armën e kanë futur me dhunë brenda, ndërsa më pas u janë drejtuar argëtarëve. Shifra e grabitur nga 4 personat është rreth 15 milion lekë të vjetra, ndërsa fatmirësisht nga ngjarja nuk ka patur të lënduar, pasi para momentit të grabitjes në bankë ka patur të shtënë me armë zjarri. Për pasoj shumë klient janë të merruar nga situata që kanë parë, ndërkohë dëshmitarët bojnë me dije se gjithçka ka ndodhur shumë shpejt, ku grabitësit të ndarë në dy grupe, kanë qëndruar në pjesën e jashme të bankës dhe dy të tjerë, kanë kryer grabitjen e cila deri në këto moment mbetet pa autor. Kishte kris me armë, njëherë goditur me armë. Grabitën bankën, ikën çafën me azim. Ka qenë të armatosur, dëshin sa lek, erdhën i morën, ikën të kaq. Nuk loj fëmijësh, edhe vetëm makinë në moment që iku. Azim tepër. Çfarë makine ishte? Çfarë gjë kishte? Një makinë vogël e barë fluturoj ajo. Patar ka rritur të... Nuk e di, jo ishim në distancë. Si e shdollëm, fillim u menduam zhurmë sepse kishte njerës, që pin kafen këtu zakonisht ka njerës. Edhe, dollëm se i quajtëm shër momenti, u dhjoj një zhurmane, si e shkaq. I patar më dosëm të kësej? Jo, spam, njerës spash. Si hjeve të makinën, asgjë. Grabitësit të maskuar e të armatosur, pasi kanë marrë në kërcënimin e armëve shumën e parave,
Janë larguar duke marrë peng dhe një nga arkëtarët e filialit të bankës. Arkëtarja është mbajtur peng për disa minuta sa grabitësit janë larguar forcave të policisë, por në drejtim të Dukatit. Aktualisht ka nisur hetimet për ngjarjen si dhe janë sekuestruar pamjet filmike të bankës për të parë nëse filmimet kanë mundur të fiksojnë ndonjërin nga autorët. Makina e cila u përdor nga autorët në filialin e bankës së grabitur në Orikum të Vlorës është vjedhur gjysmë ore përpara grabitjes së bankës, nëse detyuesi i automjetit ka qenë mbajtur peng në bagazhin e tij gjatë kohës që është realizuar grabitja. Ky fakt është konfirmuar nga vetë drejtuesi i makinës, shtetasi Arjan Qinami, punonjës para një kompanie që shpërndan produkte kozmetike meshkujsh. Ky i fundit është paraqitur përpara uniformave të policisë, ndërsa është shprehur se makina i është grabitur me dhunë gjatë ditës së sotme nga persona të paidentifikuar në afërsi të fshatit Dukat. Ndër të tjera, ai ka shtuar se grabitësit e kanë lënë të lirë 150 metra larg vendit ku kanë djegur makinën. Grabitja e 15 milion lekëve në filialin e bankës në Orikum të Vlorës është duke hetuar nga një grup ekspertësh nga kryeqyteti së bashku me policinë e Vlorës. Në Vlorë dhe rrethinat e saj është duke u kryer një operacion i gjerë nga forcat speciale, të cilat kanë shoqëruar mbi 16 persona të dyshuar për ngjarjen, por ende nuk kanë mundur të identifikojnë autorët. Një orë pas ngjarjes, e cila krijoi panik në qytetin e Orikumit, uniformat blu kanë mundur të gjejnë automjetin e djegur, vetur tip Volkswagen me targë Tirane. Ndërsa pakon më vonë është gjetur edhe mjeti tjetër në afërsi të pyjeve të llogaras, pasi gjatë arratis grabicit mësohet se janë larguar me dy mjete. Një herazi në qytetin e Vlorës kanë mbritur dhe një helikopter i drejtorisë së policisë, i cili po ndihmon me informacionin nga ajri forcat speciale që janë në terren duke kontrolluar të gjithë zonën nga Dukati deri në afërsi të Vlorës. Monitorimet nga ajri deri tani ende nuk kanë sjellë rezultate konkrete rreth vendodhjes së grabitësve, të cilët dyshohet të jenë ndarë në dy grupe. Kërkimet e policisë ndërkohë janë përqendruar në shtëpitë e banorëve të zonës dhe zonat pyjore, ndërsa terreni i vështirë deri tani u ka ardhur në ndihmë grabitësve, të cilët ende janë arrati. Marrja në pyetje e punonjësve të bankës ka ndihmuar policinë të grumbullojë të dhëna për këta grabitës, ndërsa burime pranë policisë së Vlorës bëjnë me dije se rrezja e zonës ku dyshohet se fshihen grabitësit ka ardhur duke u ngushtuar. Vazhdojmë me të tjera informacione. Ka dështuar përpjekja e konferencës kryetarëve të grupeve parlamentare për të ngritur Komisionin për Reformën Territoriale. Pas kësaj konference, kryeparlamentari Ilir Meta dhe kreu i grupit të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi shprehën keqardhje për këtë qëndrim të opozitës, ndërsa Basha deklaroi se nuk ka pa kurfar fryme konsensusi. Sipas tij, ky është një kusht i panegocueshëm. Pakor pasi kryeministri Edi Rama e njohë opozitën me të drejtën e vetos për reformën territoriale, ka rezultuar i pasuksesshëm përpjekja e konferencës së kryetarëve të grupeve parlamentare për të ngritur komisionin e posaçëm për këtë reformë. Pasi ka shprehur keqardhjen për përfundimin e kësaj konference pa rezultate pozitive, kryeparlamentari Ilir Meta ka rreshtuar pasojat negative të mosmiratimit të reformës, pasi kemi të njëjtën ndarje territoriale si para 22 vitesh. Nuk mund të vazhdohen të ofrohen shërbime publike për qytetarët me këtë organizim aktual që ka pushteti vendor në vendin tonë për shkak pra të mungesës së realizimit të reformës administrative dhe territoriale për një kohë shumë të gjatë. Vendi sot ka të njëjtën ndarje administrative territoriale sikurse ka patur përpara 22 vitesh në fillimet e pluralizmit politik. Ndërkohë televizjet demografike kanë qenë të jashtëzakonshme dhe kjo nuk reflektohet në strukturën aktuale administrative territoriale. Ndërsa kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi i ka kërkuar opozitës që të mos vazhdojë me lojën e pretendimeve, por të gjejë konsensusin për të miratuar reformën e ndarjes së re territoriale të vendit. Këtë çështje ne kemi diskutuar dhe janë pa opozita të për një kohë, ne ja dhamë të kohë dhe në sot, përsëri opozita nuk ratakon me arsyetime politike dhe me asnjë arsyetim për të 10 pikat e projekt vendimit, s'kontestoi asnjë nga pikat e projekt vendimit. Ne jemi këtu përsëritje në seancën e parlamentit, para, gjatë dhe pas seancës parlamentit, opozita të jetë e pranishme dhe ne do të përdorim të gjithë mjetet demokratike parlamentare që opozita të jetë pjesë e këtij zhvillimi. Pa u tretur në domosdoshmëri e përjes së kësaj reforme.
Por Kryet Demokrati Lulzim Basha pretendoi se as Lëvizja Socialiste për Integrim dhe as Partia Socialiste në asnjë moment nuk kanë lënë që të kuptohet se duan konsensus, ndërsa deklaroi se ai është një kusht i panegocueshëm. Nuk arritën të shqiptojnë asnjëherë me zë të lartë dhe pa ju dritur zëri fjalën konsensus në të gjitha halkat e vendimarrjes për reformën e propozuar, sepse zoti Rama dhe zoti Meta janë autorët e aktit të paprecedent në historinë e pluralizmit, shkatrimit të konsensusit me rastin e punësit civil, çka tashmë është botërisht e njohur për çdo shqiptar dhe për gjithë partnerët tanë ndërkombëtar. Konsensusi është një domosdoshmëri ndaj së cilës nuk mund të iket. Është një kusht i panegocueshëm. Gjatë paraditës së të mërkurës, në Kryeministriu në shkrua marveshja STAR, e cila përfshin projektin asistencës teknike, që do të mbështes reformën administrativo-territoriale. Debatet dhe akuzat e hedhura nga Partia Demokratike për devijimin e lumit Radika janë konsideruar nga Ministri Energjetikës Damian Gjikluri si një furtun në gotë bosh. Si pas ti nuk ka si marveshje me Macedonin, Gjikluri ka bërë po ashtu me dije se qeveria miratoi gjatë sajmë ledhje marveshje në shtes me Bankën Gjermane KFV për ndërtimin e linjes së interkonjeksionit me Kosovën dhe së shpejti do të filloj puna në teren. Ministri Energjetikës Damian Gjiknuri ka siguruar se nuk ka asnjë projekt për devijimin e lumit Radika, duke cilësuar të gjithë këtë situatë si spekulim politik. Sipas Gjiknurit, nuk është nënshkruar asnjë marrëveshje me Maqedoninë. Kjo është një furtunë i gotë bosh, nuk ka asnjë lloj marrëveshje, ka vetëm një marrëveshje kufitare, ndërkufitare, një marrëveshje të gjithë pranuar dhe instrumenta ndërkombëtar që publiku duhet i ditë tashmë për trajtimin e regjimit të përbashkët të ujrave mes Shqipërisë dhe Maqedonisë. Do të thotë që çdo lloj projekti që potencialisht do të ketë impakt në këto ujra, mbrohet nga këto marrëveshje. Çdo gjë tjetër është spekulim. Unë nuk e di se kush kërkon të nxjisë një gjë që vetë pala maqedonse, vetë ministrat maqedonas thonë që nuk ekziston, kur të ketë një projekt. Dhe nëse e projekt do të ketë ndikim mbi ujrat e Shqipërisë, mbi pasuritë, jo vetëm aspektin energjetik, por gjithë elementet e tjerë që lidhen me regjimin e ujrave, patjetër Shqipëria do të mbajë qëndrimin e saj bazuar në instrumenta ndërkombëtar, bazuar në interesat jetike dhe kombëtare të këtij vendi. Po ashtu ministri Gjiknuri ka bërë me dije se për linjën e interkonjeksionit Shqipëri-Kosovë pritet vetëm disbursimi parave për të nisur punën në teren. Kemi filluar zbatimin e një nga projekteve më të rëndësishme për vendin në vitet në vijim, pra lidhja e Shqipërisë dhe Kosovës me atë që i është vend dhe emri autostrada energjetike e të dy vendeve. Dhe pikërisht, ky që një nga vendimet që shumë shpejt do të kaloj dhe në kuvendin e Shqipërisë. Kontrata është nënshkruar, procedurat e tenderimit janë mbaruar nga të dyja krahët e kufirit dhe pritet vetëm disbursimi i parave dhe fillimi i punimeve në teren pas asaj marrëveshje historike të nënshkruar mes dy vendeve tona në Prizren në dhjetor në lidhje me fillimin e punimeve të kësaj linje. Rreshtet e dendura të dy ditëve të fundit kanë shkaktuar përmbytje në disa zona në veri të vendit. Mijëra hektar tokë bujësore dhe rreth 160 shtëpi banimi janë përmbytur në Lezhë, Shkodër dhe Kruj. Rreth 3500 hektar tokë të përmbytur, 150 banesa me prezencë uji brenda ambienteve dhe shkolla të mbyllura. Kjo është situata nga përmbytja në Lezhë si pasojë rreshjeve të ditëve të fundit. Sipas emergjencave civile në prefekturën e Lezhës, gjendja është më e vështirë në zonën e Zadrimës, ndërsa dalja e lumit gjatë ka paralizuar gjithë zonën. Kreu i komunës së Dajç, Gjergj Ndoçi, e konsideron këtë situatë tepër kritike. Gjendja është mjaft kritike. Kjo që në 2002-shin nuk ka ndodhur. Jo kaq, po në 2002-shin ka pas prurje më të vogla. Kjo për shkak të lumit gjatë që ka mbi 25 vite që nuk është pastruar, është ngritur shumë si problem. Të dy shkollat e mesme në Dajç dhe në Gjadër janë të mbuluar oborrët me ujë dhe nuk zhvillohet çim. Kryetari i Bordit të Kullimit në Lezhë, Petrit Gjoni, shpreh shqetësimin për situatën në shtratin e lumit Gjadër. Mbi 25 vite lumi Gjadër është i papastruar, nga kufini me Shkodrën deri në grykderdhën e Drinit. Po ashtu, kjo përmbytje vjen edhe nga ngritja e nivelit të Drinit. Edhe banorët e prekur nga këto përmbytje, po e shohin pas shumë vitesh një situatë të tillë. Sipas tyre duhet ndërhyrë dhe gjendja është tepër e vështirë. Po, këto ndrat jena kena fjetin ujë.
Kam e shkuar. Gjithmonë për çdo vit, qyrse anë kanalet na i kët problem kemi. Situata mjaft emergjente. Deri te shtia si mos sa smur, sa pasu lumit është 40, 35 vjet. Situata e përmbytjeve në komunën Ndaj që është parë nga afër dhe nga ministri i bujqësisë Edmond Panariti, ai tha se do të ketë një ndërhyrje urgjente në shtratin e lumit të Gjadër, ndërsa i ka bërë thirrje kesh që të jetë më vigjilent në raste të tilla që energjia në hidrovore të mos mungoj. Do synojmë që këto 12 kilometra të lumit në të dy brigjet të pastrohen në mënyrë që uji të evadohet. Po padyshim ndërhyrjet janë edhe më komplekse se kaq sepse presupozohet që ndërhyrjet të jenë në të gjithë bazenin edhe në Drin. 15 orë mungesë energjie elektrike bëri që këto hidrovorë të mos punojnë, tashmë punojnë me kapacitet plot, por ato 15 orë ku patëm ndërreshje sollën edhe përmbytje. Situatë përmbytjesh ka patur edhe në fshatrat e rrethit të Krujës, jo vetëm nga niveli i lartë i rreshjeve, por edhe si pasojë bllokimit të kanaleve kulluese. Deri tani janë përmbytur qindra hektar tok bujqësore në komunën Bubq, në fshatrat Bilaj, Mërçin, Mallkuq, Mezh dhe Derven. Rreshjet e fundit kanë shkaktuar përmbytje edhe në komunën e Bushatit në qarkun e Shkodrës. Rreth 1500 hektar tok bujqësore është evidentuar në ujë në fshatin Mali i Jushit, ndërkohë që në shtat Banesa ka prezencë ujë. Nisur nga situata e krijuar në këtë komunë, është ngritur shtabi emergjencave me qëllim menaxhimin e situatës. Pamjet tregojnë qartë situatën e krijuar në komunën e Bushatit, ku rreth 1500 hektar tok janë në ujë, kryesisht tok bujqësore, e cila ka shkaktuar dëme të pallogaritshme për banorët. Fshati Mali i Jushit deri në segmentin ku komuna e Bushatit lidhet me rrugën Shkodër-Velipoj është vënë në nxotrimin e ujit duke shkaktuar dëme të konsiderueshme. Ervin Çuli do të jetë drejtori i ri i Teatrit Kombëtar duke pasuar Kristraq Skramin. Ky ka qenë një ndër vendimet e sotme të qeverisë, ndërsa Këshilli i Ministrave ka shfuqizuar një vendim të qeverisë Berisha lidhur me ndërtimin e një kompleksi turistik në Dhërmi. Këshilli i Ministrave ka miratuar gjatë mbledhjes së sotme një sër vendimesh me rëndësi. Përveç krijimit të Agjencisë Kombëtare të Bregdetit dhe firmosjes së marrëveshjes për linjen e interkonjeksionit me Kosovën, të lajmëruara sot nga ministrat Gjermeni e Gjiknuri, qeveria ka emëruar drejtorin e ri të Teatrit Kombëtar. Bëhet fjalë për Ervin Çulin, i cili zë vendin e Kristaq Skramit në detyrë. Gjithashtu një tjetër vendim i qeverisë ka të bëjë me shfuqizimin e një koncesioni të miratuar nga qeveria Berisha për të ngritur një fshat turistik në Dhërmi. Bëhet fjalë për vendimin e qeverisë Berisha i marrë në 1 gusht 2012. Për të ngritur një fshat turistik në Dhërmi, projekti i cili do të pushtonte plazhin e Dhërmiut për më shumë se 2 kilometra. Vendimi për shfuqizimin e këtij koncesioni është marrë me propozimin e Ministrit të Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Sipërmarrjes Arben Ahmetaj. Të tjera vendime kanë të bëjnë me një marrëveshje me Republikën Popullore të Kinës për bashkëpunimin ekonomiko-teknik, por edhe me largimin nga detyrat të anëtarëve të Këshillit Mbikëqyrës të Agjencisë së Trajtimit të Kredive, Odeta Kromici, Elton Stafa dhe Hasan Metuku, si dhe emërimi në vend të tyre të Klea Maliqit, Gentian Opres dhe Eda Lucit. Investitorët gjermani kanë prezentuar qeverisë shqiptare një paketë prej 20 pikash me propozimin për përmirësimin e klimës së biznesit në vend. Nën moton 20 hapa për Shqipërinë, investitorët gjermani kërkojnë një legjislacion të besueshëm, administratë publike profesionale, zgjidhje të çështjes së pronësisë, konkurrencë të ndershme, si dhe të mos kenë më gjoba të padrejta. Investitorët gjermani prezentuan përfaqësuesve të qeverisë shqiptare një paketë për 20 pikash, e cila synon përmirësimin e klimës së biznesit në vend. Nën moto 20 hapa për Shqipërinë, investitorët gjermanë kërkojnë para së gjithash një legjislacion të besueshëm dhe një administratë publike profesionale. Gjatë fjalës së tij përpara sipërmarrësve dhe ministrave shqiptar, ambasadori gjerman Hoffmann tha se pavarësisht ndryshimeve që tashmë janë bërë me paketën e re fiskale, sfida e qeverisë është që të justifikojë këtë vendimarrje, e cila u shoqërua edhe me rritje të disa taksave. Megjithëse reformat ekonomike nuk përmenden në mënyrë specifike në dokumentet e Bashkimit Evropian, ato janë thelbësore për përmirësimin e klimës së biznesit në vend. Ne jemi dakord që duam ta kthejmë vitin 2014 në një vit të rritjes ekonomike dhe sidomos të investimeve të vjetra dhe të reja të huaja. Janë këto investime që do të ndihmojnë që Shqipërisë të jepet vendi që meriton. Sa më efikas të jetë procesi i realizimit të reformave, aq më lehtë do të jetë që të shtohen investimet. Kur të shikoni paketën tonë të 20 pikave, do të shikoni se ato kanë përputhje me ato që ka kërkuar të realizojë edhe qeveria juaj. Nuk e kemi më komoditetin që të zhvillohemi ekonomikisht me projekte afashkurtra. Kemi vetëm pak asete publike për të privatizuar, por mënyra më e mirë për një zhvillim të qëndrueshëm është zhvillimi dhe shtimi i biznesit vendas dhe të huaj.
Ky është një moment i vështirë ekonomik për Shqipërinë. Ju mund të propozoni procedura legislative, ankesa, reforma dhe gjithçka që ka lidhje me përmirësimin e klimës së biznesit. Po punojmë fort për të përmirësuar klimën për investitorët e huaj. Jam këtu për të krijuar kushtet e nevojshme që investitorët e huaj dhe sidomos ata gjerman të kryejnë të gjitha investimet e nevojshme pa pasur vështirësi dhe pengesa. Do të krijojmë aksesin e nevojshëm për të pasur një biznes sa më të lirë. Kjo është një përpjekje përbashkët për të krijuar një bashkëpunim me qëllim që të kemi sa më shumë investime nga Gjermania. Ministria ime në bashkëpunim me qeverinë ka ndërmend që të krijojë një paket të posaçme për të përmirësuar disa elemente të klimës së biznesit, sidomos për investitorët e huaj. Dhoma gjermane në paketën e propozimeve sugjeron zbatim të përpikë të ligjeve dhe vendimeve të gjyqësorit, zgjidhje të çështjes së pronësisë, konkurrencë të ndershme në tendera dhe licenca, ndërsa vlerëson si urgjente drejtësinë tatimore në mënyrë që të gjithë bizneset të paguajnë taksa dhe të mos kenë më gjoba të padrejta. Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinisë Arion Velia u shpreh nga qyteti i Durrësit se fondet që qeveria ka përcaktuar për sistemin e punësimit do t'i ofrohen bizneseve që kanë numrin më të madh të vendeve të lira të punës. Velia ndërkohë evidentoi edhe rëndësinë e bashkëpunimit mes bizneseve dhe zyrave të punës, ndërsa u fokusua tek rëndësia e formimit profesional. Fondet e qeveria ka parashikuar për sistemin e punësimit do t'i ofrohen bizneseve që kanë numrin më të madh të vendeve të lira të punës. Ky është propozimi i ministrit të Mirëqenies dhe Rinis Arion Velia, i cili gjatë ditës së sotme ka vizituar një ndërmarrje private të tregtimit të produkteve të aluminit në qytetin e Durrësit. Velia, ndërsa evidentoi rëndësinë e produkteve Made in Albania, u fokusua edhe tek nevoja e arsimit profesional të të rinjve. Do doja gjithashtu që të kujtoja gjithë bizneset që në mars do të fillojmë një proces konkurimi, ku fondet që qeveria ka përcaktuar për nxitjen e punësimit do t'i ofrohen atyre bizneseve që ofrojnë numrin më të madh të punonjësve të rinj. Vjen mirë gjithashtu që këtu kemi një bashkëpunim edhe me qendrat e formimit profesional dhe shumë prej trinjve që aplikojnë nxitjen e punësimit nëpërmjet trajnimit në vendin e punës. Kjo është fakt diçka që duam të investojmë. Velia garantoi bizneset që punësojnë të rinj se do të kenë gjithmonë suportin e qeverisë. Një 32-vjeçar është vrarë me thik në lagjen 11 Kuçovës. Nga dhënat paraprake mësohet se ngjarja ka ndodhur për motive të dobta rreth orës 13 të mesditës. Vrasja e Artan Barushit ndodhi në një rrugicë të kësaj lagje. Policia më pas ka bërë të mundur dhe arrestimin e autorit të këtij krimi, shtetasin Elton Bori. Presionet për postin janë bërë shkak për atentatin me shpërthim të komanduar duke sjellë dhe plagosjen e kreut të komunës qendër Fredo Berberi. Në një intervistë për një raport, kjo ka qenë deklarata e një prej familjarëve të krye komunarit i cili u plagos 2 ditë më parë në Vlorë. Atentati me eksploziv ndaj kryetarit të komunës qendër në Vlorë, që solli plagosin e rënd të ti, është bërë për shkak të presioneve për postin që a i mbante. Të këti mendimi janë familjarët e Fredi Berberit të pyetur nga një report. Si pas tyre, Berberi nuk ishte përfshirë në shitblerje pronash dhe nuk ka patur as konflikte personale dhe gjithçka lidhet me karrigen e ti. Në gjarje ishte shumë tronditëse, si për ne familjarët, edhe përmbar Vlorën e përmbar gjithë Shqipërinë, sepse ishte një akt terrorist që Fredo Berberit nuk i takonte. Nuk i takonte, ishte një figurë e pastër nga të gjitha anët, jo si ne që themi si familjar, po mbar opinioni. Ti futemi çështje së pronave, është një gjë absurde, sepse ligji është çdo gjë pezull. Edhe ku mund të jetë konflikti pronave, sepse me çfarë dim neve, nuk ka hapësirë, nuk ka veprim, nuk ka çdo gjë pronat. Pronat janë ndarë me ligjin 7501 dhe Fredo Berberi as jep dhe as merr prona. Nuk ka asnjëherë konflikt, asnjëherë dhe nuk do mund të arrinte që të bënte një konflikt të tillë. Ishte një person dhe figurë që mund të sheshonte, edhe nëse kishte ndonjë problem në punë, nuk mund të arrinte për marrje jete. Fredi Berberi ishte i vetëm në drejtimin e automjetit tip Benz ML me targa AA 167DV në bulevardin Vlorë-Skel, kur mjeti shpërtheu nga aktivizimi mbi 100 gram tritol në distancë. Lënda plase ishte vendosur poshtë sasisë në vendin që korrespondonte me sediljen e shoferit. Berberi mori plagë të rënda dhe ndodhet në kujdesin e mjekëve të spitalit të traumës në Tiranë. Sipas mjekëve, parametrat jetësori ka të stabilizuar,
por ende nuk e ka kaluar rrezikun për jetën. Policia ka shoqëruar rreth 25 persona për ngjarjen, ndërsa motivet sipas hetuesve dyshohet të jenë për shkak të detyrës. Ngjarja ka sjell deklaratat e përfaqësuesve të Partisë Demokratike dhe asaj socialiste. Do të ecim atë me zhvillimet jashtë vendit, serbët e Mitrovicës nuk kanë të ardhme më të mirë se sa në Kosovë. Është kjo deklarata që ministri i mirëqenies sociale dhe rinisë të Kosovës, Nenad Rashić, bëri nga studio e një raport. Ndërkohë që Shqipëria dhe Kosova do të kenë një portal të përbashkët punësimi. Serbët e Mitrovicës nuk kanë të ardhme më të mirë se sa në Kosovë. Është kjo deklarata e ministrit të mirëqenies sociale dhe rinisë në Kosovë, Nenad Rashić, që vjen nga radhët e Partisë Liberale Serbe. I ftuar në studion e një report, Rashić komentoi zhvillimit më të fundit në Kosovë. U kriju një vakumi prej 99 deri në sot, ku institucionet e Kosovës ndoshta nuk kanë pas qasje kaq shumë sa ka qenë nevojshme. Kam qenë shumë i bindshëm që srbët e Kosovës mund të jetojnë shumë më mirë në Kosovë sesa në Serbi. Dhe duke pasur këtë bindje, veprime politike janë bazuar në këtë mendimin tim, që ko ardhmëria për Kosovën. Risa nuk sqarojmë kjo, që janë mirë se ardhur pa ndonje paragjykimi cili është politik, ne nuk mund të kemi progres. Në këtë formë, ne kemi bo dhe dinde june fondi që u kriju për verion. Kosova dhe Shqipëria do të kryojnë një portal të përbashkët punësimi, i cili pritet që në të ardhmën të sqarohet dhe të përfshije edhe rajonin. Marrëveshja që është nënshkruar sot mes Ministrit të Mirëqenies Sociale të Shqipërisë Erjon Veliaj dhe homologut kosovar Nenad Rashić synon të hapë më shumë mundësi punësimi jo vetëm për të rinjtë e dy vendeve, por edhe për ata të Maqedonisë. Sot kemi firmosur një marrëveshje e cila mundëson që qytetarët e Shqipërisë dhe qytetarët e Kosovës të aplikojnë për vende pune dhe të informohen. Ne si Republikë e Shqipërisë kemi interesa që kjo marrëveshje të shtrihet edhe me vende tjera, jo vetëm sepse edhe në Maqedoni dhe në Kosovë ka popullsi shqiptare që punon këtej dhe andej kufirit, por sepse besojmë që vetëm rritja e tregut ballkanik do të mundësojë që talentet, le të themi talentet e Republikës së Shqipërisë, kanë mundësi që të aplikojnë për disa vende pune. Sot ministri Veliaj ka theksuar se duke qenë se përtropohen Hasin dhe Kukësin, qendrat më të afërta të formimit profesional janë ato të Gjakovës dhe Prizrenit, është rënë dakord që të nxitet frekuentimi edhe nga nxënësit e studentëve të Shqipërisë në ato fusha ku kemi nevojë dhe ku investimet në arsimin profesional kanë munguar. Përleshjet në Kiev të Ukrainës kanë shënuar edhe viktimat e para. Policia ukrainase ka konfirmuar vdekjen e 3 personave pranë barikadave të vendosura nga protestuesit. Nga ana tjetër, kryeministri i Ukrainës Mykola Azarov kishte kërcënuar ditën e martë se qeveria e Kievit do të përdorte forcën në bazë të ligjit nëse provokimet dhe dhuna në sheshin pavarësia do të vazhdonin. Përleshjet në Kiev të Ukrainës kanë shënuar edhe viktimat e para. Policia ukrainase ka konfirmuar vdekjen e 2 personave pranë barikadave të vendosura nga protestuesit. Njëri prej tyre u qëllua nga një snajper, ndërkohë që i dyti u qëllua me një pistolet. Kryeministri i Ukrainës Mykola Azarov kishte kërcënuar ditën e martë se qeveria e Kievit do të përdorte forcën në bazë të ligjit nëse provokimet dhe dhuna në sheshin pavarësia do të vazhdonin. Pas kësaj deklarate dhe pas një nati të gjatë protestash dhe dhune, policia ka mundur të heqë barikadat para ditën e sotme dhe ka filluar të shpëndaj protestuesit gjatë rreshjeve të mëdha të dëborës. Por turma e protestuesve kanë kundërvepruar dhe janë fshehur pas një autobusi të djegur 3 ditë më parë duke hedhur gur dhe bomba molotov kundër forcave të policisë. Ndërkohë, pak pas mesditës, presidenti Ukrainas, Viktor Janukovic, u takua me liderët e opozitës për të gjetur një zgjidhje. Takimi zgjati më shumë se 3 orë, por asnjëra nga palët nuk pranoi të komentojë. Numri i personave të plagosur nga këto përleshje ka shkuar në 2000, mes të cilëve 120 policë. Do të përfundojmë këtu me informacionet tona, ndërsa për zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, por edhe ato sportive, ju mund të jeni në çdo moment edhe në faqen tonë të internetit shqiptare.com. Vazhdoni të ndroni me një raport.